Informativ Qendror në fillim ju njohur me titujt kryesor. Report TV zbardh dosjen e plotë atentatit të Adnor Xhaferajt në Selenic të Vlorës. Vetë shënjestra tregojnë policisë se vetëm dera e shpëtoi që pengoi atentatorët dhe pse u qollua nga më shumë se 50 plumba. Ministria e Drejtësisë shkel afatet ligjore për shqyrtimin e ankesës së Autoritetit Konkurrencës për ndëshkimin e kryepërmbaruesit Alban Ruli, i cili në tejkalim të kompetencave kërkon të shpëtojë tregun agroushqimor nga gjoba $375.000 për abuzimet me çmimet. Banorët e Vlorës nuk i rezistojnë dot detit dhe temperaturave të larta. Të shtunën banorët e Vlorës, por edhe nga qytetet të tjera, frekuentuan plazhet. Policia nuk i ndaloi, ndërsa qytetarët thanë se do t'i respektojnë distancat. Ditën e sotme u regjistruan 17 raste të reja me Covid, asnjë pozitiv në Berat, ndërsa shtohen numrat në Durrës me 8 raste të reja. Parku i Liçenit në Tiranë është rrethuar me policë që ndaluan frekuentimin, qytetarët u dyndën në parqet edhe rrugët e kryeqytetit. Në datë 18 maj 2020 do të hapen muzet publike dhe monumentet, si dhe parqet arkeologjik në varësitë Ministrisë së Kulturës. Vizitorët do të respektojnë protokollet e udhëzuara nga Ministria e Shëndetësisë që ka përcaktuar fashat orare. Deklaroi se nuk njeh shtetin e Edi Ramës dhe nuk do të paguante gjobën, policia ka ndëshkuar Monika Kryemadhin dhe 46 persona të tjerë që protestuan tek teatri kombëtar ku kundërshtojnë shëmbjen e tij. Garancia e parë sovrane mund të rishikohet. Zëvendës së guvernatori e Bankës së Shqipërisë Natasha Ahmetaj tha për Report TV se ka pasur vërejtje nga bizneset dhe bankat. Për këtë arsye mund të ndryshojnë kushtet e dhënies së kredive. Më datë 3 qershor, Italia rihap kufijt e saj të brendshëm dhe autorizon udhëtimet nga rajoni në rajon. Ndërkohë, Greqia ka hapur 500 plazhe. Rinis futbolli europian duke lënë pas pandemin. Kampionati gjerman startoi me spektakël ku Erling Haaland, futbollisti Dortmundit, realizoi golin e parë në Europë pas lockdownit. Ndalemi kështu në zhvillimet më kryesore, duke ju kujtuar që ky edicion kryesor informativ ndiqet edhe përmes valve të City Radio 88 FM. Do të përqendrojmë vëmendjen tonë krye të herës mbi atentatin e ndodhur një ditë më parë në Vlorë, ndërsa Report TV ka bërë të mundur zbardhjen e dosjes plot të atentatit ndaj Adnor Xhaferajt në Selenic. Vetë shënjestra tregoi se në polici se vetëm dera e shpëtoi që pengoi atentatorët dhe pse u qollua nga më shumë se 50 plumba. Adnor Xhaferaj i ka shpëtuar mrekullisht atentatit të organizuar dje në Selenic të Vlorës, ku persona të maskuar kanë qolluar me armë zjarri në drejtim të tij. Shqiptarja.com ka zbardhur dinamikën e këtij krimi ku 50 vjeçari ka pohuar se është qolluar nga një person i maskuar, i cili më pas e ka ndjekur në shkallët e pallatit deri në katin e 5 ku Xhaferaj ka arritur të shpëtojë, duke hyrë në apartamentin e tij. Autorët kanë qolluar me breshëri dhe derën e apartamentit që ndodhet në katin e 5, por ajo nuk është hapur dhe kjo mendohet se e ka shpëtuar atë nga vdekja. Mbijetuari Adnor Xhaferaj i ka treguar policisë se ishte kthyer në Selenic më 13 maj, pasi ishte dëbuar nga Gjermania ku ka kryer dënimin me 3 vite burg. Xhaferaj u ka pohuar oficerëve se dyshon se atentati ishte organizuar nga anëtarët e familjes Llanaj në Selenic, familje me të cilën fisi Xhaferaj është në Asmëriqush prej vitit 1998, ku Batjar Llanaj vrau me armë zjarri gjysho Xhaferaj. Prokuroria e Vlorës vijon hetimet ku gjatë mesnatës së djeshme u shoqëruan disa persona të cilët u morën në pyetje, e sot në mëngjes janë lënë të lirë. Grupi hetimor ka ngritur dyshime të forta se ky atentat është lidhur fort me serinë e vrasjeve për akmarrje mes dy fiseve Llanaj dhe Xhaferaj në Vlorë. Ministria e Drejtësisë shkel afatet ligjore për shqyrtimin e ankesës Autoritetit Konkurrencës për ndëshkimin e kryepërmbaruesit Alban Ruli, i cili në tejkalim të kompetencave kërkon të shpëtojë tregun agroushqimor nga gjoba e $375.000 për abuzimet me çmimet. Skandali i kryetarit të dhomës kombëtare të përmbaruesve Alban Ruli, i cili u përpoq të anulonte në mënyrë abuzive gjobën 43 milion lekë të reja që gjykata e apelit ka vendosur kundër tregut agroushqimor për çmimet monopol dhe abuzimet e kryera ndaj tregtarëve të fruta perimeve, tani rrezikon të përfshijë edhe Ministrinë e Drejtësisë. Autoriteti i Konkurrencës
e vetmja pjesë e shtetit që ka patur kurajon deri tani të sfidojë monopolin e tregut agro-ushqimor, pasi apeloi në gjykatë për pushim të paligjshëm të gjobës së vendosur nga përmbaruesi Alban Ruli, ka bërë ankesë pranë Ministrisë së Drejtësisë, duke kërkuar që të marrë një masë disiplinore. Ankesa u dërgua më datë 3 shkurt 2020, por deri tani Ministria, duke shkelur ligjin, nuk ka dhënë asnjë përgjigje dhe nuk ka marrë asnjë masë. Është pikërisht ligji numër 26, fraksion 2019, për shërbimin përmbarimor gjyqësor, privat, i miratuar nga kjo qeveri, që rregullon aktivitetin e përmbaruesve, i cili saktëson se në nenin 14, Ministria ka përgjegjësi të drejtë për drejtë të kontrollojë nëpërmjet strukturave përgjegjëse të ministrisë veprimtarinë e përmbaruesve gjyqësor privat. Ligji përcakton në mënyrë shumë të qartë edhe se çfarë duhet të bëjë Ministria e Drejtësisë kur mbërrin një ankesë disiplinore, si ajo e paraqitur nga Autoriteti i Konkurrencës. Neni 62 thotë se brenda 30 ditësh nga marrja e ankesës, informohet ankuesi se kërkesa është marrë në dorëzim, ndërsa neni 61 brenda 3 muajve nga marrja e ankesës. Ministri vendos të fillojë hetimin për shkeljen e pretenduar ose të arkivojë një ankesë. Nga 3 shkurti 2020, kur Autoriteti i Konkurrencës ka paraqitur ankesë ndaj përmbaruesit Alban Ruli, kanë kaluar si 30 ditët, brenda të cilave Ministria duhej të komunikonte se e kishte marrë ankesën, ashtu edhe 3 muajt, brenda të cilëve po Ministria duhet të vendoste nëse do të arkivonte akuzën apo të vijonte me procedurën disiplinore. Por asgjë nuk ka ndodhur. Report Televizion ka kontaktuar me Ministrinë e Drejtësisë për të marrë një sqarim, por nuk kemi patur asnjë përgjigje. Heshtja e çuditshme me të cilën Ministria e Drejtësisë po mbulon këtë skandal, deri tani ka ofruar një imunitet Alban Rulit, pavarësisht nga përmasa e skandalit që ka ndodhur. Në qershor të 2019-s, Autoriteti i Konkurrencës, pas një betejë të gjatë me gjykatën dhe presione nga më të ndryshme, ka fituar betejën në gjykatën e apelit me kompaninë Ekma Albania. Pronari i tregut agro-ushqimor, duke konfirmuar një gjobë prej 23.168.617 lekësh. Kompania Ekma Albania u gjobit për shkak të shkeljes së rregullave të konkurrencës dhe sjelljeve abuzuese ndaj tregtarëve, të cilëve u kishte dhënë me qira ambientet. Çmimet që duhet t'i paguanin tregtarët pronarit të tregut ishin më të lartat në rajon. Kushtet kontraktore ishin skllavëruese dhe rezultati ishte që tregtarët detyroheshin të transferonin këto kosto jashtëzakonisht të mëdha mbi çmimet përfundimtare të produkteve agro-ushqimore të tregut të pakicës, ndërkohë që pronarët e tregut agro-ushqimor siguronin fitime me miliona vlerë euro. Ekzekutimi i gjobës u besua nga Autoriteti i Konkurrencës përmbaruesit Alban Ruli, pronari i Agjencisë Përmbarimore ARB dhe kryetari i Këshillit Drejtues të Dhomës Kombëtare të Përmbaruesve Gjyqësor Privat, pra teorikisht figura më prestigjioze në figurën e përmbarimit. Por çuditërisht, Alban Ruli dështoi në misionin e tij. Pas disa muajsh zvarritje, përballë insistimeve të Autoritetit të Konkurrencës, Alban Ruli shpjegon se ekzekutimi i gjobës ishte i pamundur. Një konkluzion surprizues, sepse shoqëria Ekma, përveç se me zyra pranë tregut agro-ushqimor, kur çdo muaj tregtarët paguajnë fatura të kripura, ka prona të paluajtshme, ka aksione dhe llogari bankare të mbushura me para. Në prill të 2019-s, Ekma ka shpërndar për ortakët e saj një super dividend prej 312 milion lekësh të rinj. Si ka mundësi që përmbaruesi Alban Ruli nuk i ka gjetur Ekmas as 100 darkë në përbankat për të ekzekutuar gjobën dhe as nuk ka bllokuar asetet apo aksione në formë garancie, siç ndodh normalisht në rast se një kompani e gjobitur nuk ka lek për të paguar gjobën. Përballë mosveprimeve të Alban Rulit, Autoriteti i Konkurrencës i kërkoi të kthente dosjen me qëllim që t'ia dorëzonte një përmbaruesi tjetër, por çuditërisht, në vend që të kthente dosjen, në 22 tetor 2019, Alban Ruli ka vendosur pushimin e urdhrit të ekzekutimit me pretendimin që e ka kërkuar Autoriteti i Konkurrencës. Në fakt, realiteti është komplet ndryshe, siç rezulton nga ky vendim i gjykatës që ka anuluar pushimin e urdhrit të ekzekutimit. Autoriteti nuk e kishte kërkuar një pushim të tillë, sepse ndryshe nuk e kishte ankimuar menjëherë në gjykatë. Gjykata e Tiranës ka vendosur rrëzimin e vendimit të përmbaruesit si të paligjshëm, por këtu vjen surpriza e dytë. Përmbaruesi Alban Ruli ka vendosur ta kundërshtojë në apel vendimin.
Pra vendimi i tij për pushimin e ekzekutimit të vendimit për gjobën nuk duket më një keq kuptim, siç privatisht e kishte argumentuar me autoritetin e konkurrencës, por një vendim i hapur në krah të pronarëve të tregut agro-ushqimor për të shmangur ekzekutimin e dënimit. Tani autoriteti i konkurrencës duhet ta pres vendimin e apelit mbi rekursin e dorëzuar nga Alban Ruli për të fituar sërish të drejtën për të ekzekutuar një gjobë të vendosur tashmë para 2 vitesh, vetëm për të mbrojtur të drejtat e konsumatorëve ndaj monopolistëve të tregut agro-ushqimor. Por skandali nuk përfshin vetëm veprimet e përmbaruesit, por edhe heshtjen dhe indiferencën e treguar deri tani nga Ministria e Drejtësisë, që nuk ka ndërmarrë asnjë procedurë disiplinore pas ankesës së autoritetit të konkurrencës. Në fakt, Ministria nuk ka reaguar as pas transmetimit të kronikës në Report Televizion dhe shqiptaria.com në datë 9 maj. Ndërkohë që pikërisht ligji për shërbimin përmbarimor gjyqësor privat detyron Ministrinë të merrte parasysh edhe informacionet që dalin nga media për të hetuar kryesisht një skandal të tillë. Tani lind një pyetje: kush e mbron kaq fort përmbaruesin Alban Ruli dhe pronarët e tregut agro-ushqimor, duke u falur një gjobë prej 43 milion lekësh të rinj, që në fund të fundit janë para që duhet të përfundojnë në arkën e shtetit? Policia e shtetit ka pezulluar njërin prej policëve dhe nis hetimet për 3 të tjerë që dhunuan ditën e djeshme një adoleshent tek kodrat e liçenit artificial, pasi kishte thyer orarin e ndalim qarkullimit, si dhe bëri rezistencë, ndërsa lidhur me këtë ngjarje ka reaguar edhe presidenti i Republikës Ilir Meta. Një adoleshent është qelluar me shpulla dhe grushta nga disa efektiv të policisë së Tiranës ditën e djeshme tek kodrat e liçenit. Një ditë pas kësaj ngjarje, një nga policët është pezulluar dhe për 3 të tjerë ka nisur hetimet nga shërbimi për çështjet e brendshme dhe ankesave. Përmes një njoftimi, policia e shtetit dënoi ashpër për veprime të tilla që cënojnë imazhin e policisë tek qytetarët dhe ftoi cilin do që të denoncojë çdo rast të cënimit të figurës së punonjësve të policisë apo të abuzimit me detyrën, duke u garantuar reagim të menjëhershëm e të paanshëm. Për ngjarjen ka reaguar edhe kryetari i opozitës Lulzim Basha, i cili dënoi dhunën e policisë ndaj adoleshentit në kryeqytet. Sipas Bashës, Edi Rama është e keqja e njerëzve, është e keqja e Shqipërisë. Kjo dhunë, kjo krizë, kjo vjedhje dhe batërdi me pronat publike, kjo padrejtësi ndaj shqiptarëve, kjo varfëri ekstreme ka vetëm një emër, Edi Rama. Ai është e keqja e njerëzve, është e keqja e Shqipërisë, shkruan Basha. Po gjatë ditës së sotme për ngjarjen ka reaguar edhe presidenti Ilir Meta. Dënoi me forcë sjelljen jo profesionale, shproporcionale dhe të dhunshme të disa punonjësve të policisë së shtetit ndaj një të mituri, i cili sipas raportimeve paraprake po lëvizte jashtë orarit lejuar për shkak të masave kufizuese të marra në kuadër të gjendjes së pandemisë. Ky akt tepër i rëndë i dënueshëm dëmton seriozisht imazhin e policisë së shtetit, duke na kthyer pas në kohët e arbitraritetit, shkruan Meta. Por si ndodhi ngjarja? Efektivët e policisë mësohet si kanë kërkuar adoleshentit që të ndalojë, pasi kishte thyer orarin e ndalim qarkullimit. Pra, po lëvizte me biçikletë pas orës 17:30, por ai nuk ka pranuar. Në momentin e shoqërimit ai ka sharë dhe ofenduar efektivët, të cilët e kanë qelluar disa herë me shpulla dhe grushta adoleshentin, i cili bëri rezistencë, por pas dërgimit në komisariat është liruar. 7 peshkatar të fshatit Jub në Sukth dhe Shiak janë proceduar penalisht me akuzën e ndotjes lumit Erzen dhe ndërtimit pa leje. Sipas policisë, këta persona në Jub në grykderdhjen e lumit Erzen kanë hedhur pjesë furgoni dhe qese plastike, si dhe kanë ndërtuar 2 kontenier metalik dhe disa ndërtime një kaçe me mur betoni. Peshkatarët kishin ndërtuar nga një objekt që tashmë duhet shembet dhe ta largojnë. Policia ka referuar kështu materialet kundër tyre për 2 akuza, ndërtim të palishëm dhe ndotje e ajrit. Report TV ka denoncuar më herët situatën e rëndë, ndërsa pas kronikave se basenet e lumit Tirana ishëm përrojt Arbanës ishin mbushur me mbetje spitalore, plastik dhe inerte, Prokuroria e Tiranës nisi hetimin dhe kërkoi me shkresë urgjente nga pushteti lokal një përgjigje. Minutat në vijim ju ftoj të ndiqni një blok lajmesh e shkurt nga aktualiteti. Policia e Pukës ka gjetur në zonën malore të Sriqes 400 kubik me fara kanabisi. Në pranë ka rënë 27 vjeçari me inicialet MP, të cilët u gjetën në banesë dhe 2 armë zjarri. Kontrolli u krye në bazë të planit për parandalimin e kultivimit të bimëve narkotike. 27 vjeçari do të përballet me 2 akuza: mbajtje pa leje e armëve dhe municioneve luftarake dhe kultivimi bimëve narkotike.
Në fshatin Kurate, njësia administrative e Ishmit në Durrës janë gjetur 110 fidan kanabis. Autorët që janë ende në Arati kishin prerë drurët e pyllit për të mbjellë kanabisin. Policia ka arrestuar 2 inspektor të pyjeve dhe po procedon në gjendje të lirë ku e plakun e fshatit. Sipas policisë, zyrtarët nuk kanë konstatuar dëmtimin e pyllit dhe fidanët narkotik që do kultivoheshin në këtë sipërfaqe pyjore. Ata akuzohen për prodhim të narkotikëve, shpërdorim detyre dhe moskallëzim krimi. Po kështu edhe në Krujë janë ushtruar kontrolle nga policia dhe forcat e ndërhyrjes së shpejtë për të goditur kultivimin e kanabisit. Gjatë kontrollit me drone në fshatrat Krast, Picrag, Nikël e Barkanesh, u evidentuan dhe u shkatruan 59 lera të ndërtuara me plasmas, të cilat shërbenin për të grumbulluar ujë me qëllim kultivimin e bimëve narkotike. Gjithashtu nga kontrolli policor u evidentuan 41 zona të pyllëzuara ku ishin hapur toka të reja për kultivimin e bimëve narkotike. Gjykata e Korçës la në arrest me burg baban që akuzohet për ngacmimin seksual të së bijës. Seanca u zhvillua me dyert të mbyllura, por burimet thanë se 37 vjeçari ka mohuar akuzat për ngacmim, ndërsa ka pranuar se është konsumator i lëndëve narkotike. Ndërsa avokati ka kërkuar të thellohen hetimet nga ana e prokurorisë, sa i përket ekspertizës së bisedave të regjistruara nga 18 vjeçaria. Pavarësisht pretendimeve të avokatit, gjykata vlerësoi të drejtë arrestimin dhe vendosi që 37 vjeçari të qëndrojë në paraburgim deri në përfundim të hetimit nga prokuroria. Orest Malushi, një person problematik dhe me precedent penal, ka goditur dhe kanosur 2 zyrtarë të Bashkisë së Kolonjës për shkak të detyrës. Po kështu ai ka kundërshtuar punonësit e policisë gjatë arrestimit në kushtet e flagrancës. 40 vjeçari nga Arseka ka hyrë në ambientet e bashkisë dhe ka goditur drejtorin e kabinetit dhe shefin e shërbimeve në këtë bashki. Orest Malushi, i dënuar më parë për plagosje, kërkonte favore nga zyrtarët vendor dhe në debat e sipër i ka shëlluar ata. Materialet i kaluan prokurorisë për veprat penale kundër shtim të punonësit të policisë, goditje dhe kanosje për shkak të detyrës. Policia e Mirditës ka vënë në pranga një 35 vjeçar i cili kërcënonte se do të vriste fëmijën e tij. Pas informacionit për një konflikt mes 2 personave, policia mbërriti në vendin e ngjarjes dhe konstatoi se autori kishte thyer shtetasit me inicialet VP, xhamin e makinës. Gjatë kontrollit fizik, autorit me inicialet e SH ju gjet pistoleta me të cilën kërcënonte fëmijën se do ta vriste. Ai u vendos në pranga dhe do të përballet me akuzat e kanosjes, armbajtjes pa leje dhe shkatërim të pronës. Për 3 ditë me radhë, numri i rasteve pozitiv me COVID-19 ka vijuar në shifra shqetësuese, ku edhe këtë shtunë kemi 17 raste të reja. Sipas Ministrisë së Shëndetësisë, ato janë në kontaktet rasteve të mëparshëm pozitiv, ndërsa janë shtuar pacientët në terapi intensive, ka shkuar në 4 numri tyre. Në 24 orët e fundit, numri pozitivit të prekurve me COVID-19 në vend raportohet sërish në shifra shqetësuese. 17 janë konfirmuar me COVID në 306 teste të kryera. Mes të testuarve janë 48 persona personel shëndetësor, të cilët kanë rezultuar të gjithë individ negativ me COVID-19. Sipas të dhënave të bëra publike nga doktoresh Rovena Daja, rastet e reja janë të përqendruara në zonën e Tiranës dhe Durrësit, kryesisht kontakte të rasteve pozitive të mëparshme, ndërsa është rritur dhe numri i pacientëve që ndodhen në terapi intensive, duke shkuar nga 1 që ishte 2 ditë më parë në 4. Rastet e reja janë kryesisht në Tiranë dhe në Durrës. 8 raste kemi në Tiranë, 8 në Durrës dhe 1 në Krujë. Hetimi epidemiologjik ka treguar se shumica e rasteve janë kontakte të rasteve pozitive. Gjatë 24 orëve të fundit janë shëruar 9 qytetarë. Rastet e reja të rritura për të tretën ditë radhësi tregojnë qartë se kujdesi qytetarëve duhet të vazhdojë. Në të gjithë vendin deri më sot janë konfirmuar 933 qytetarë me COVID-19. 8 rastet e reja në qytetin e Durrësit dhe rezultojnë kontaktet të prekurve në fasonerinë Endi SHPK, ndërsa kanë stopuar shifrat në Berat, ku pas kryerjes së 90 tamponove nuk ka rezultuar asnjë rast pozitiv. Tamponët në Berat u janë bërë edhe mjekëve dhe infermierëve të kirurgjisë, si edhe personave të tjerë të ndryshëm. Nga ana tjetër është parashikuar që spitali COVID-2, pra shef Qendror, ditën e hënë, t'i kthehet pacientëve të tij duke u shfuqizuar si spital COVID. Burime bëjnë me dije se në këtë spital ndodhen 3 pacientë, ndërsa pritet një urdhër për kalimin e këtyre pacientëve tek infektivi e që më pas ai t'i kthehet normalitetit.
Këtë fundjavë, teksa u blokuan me kontrole hyrjedaljet e liçenit artificial orët e liridaljes për pensionistët dhe prindrit me fëmijë, u përqendruan në lulishtet dhe pedonalen e kryeqytetit. Kryeministri Rama përshëndeti shembullin e treguar nga mosha e tretë, por mbetet shqetësim ndërgjegjësimi i ulët i qytetarëve për distancimin fizik. Pas pamjeve shqetësuese që zona e liçenit të Tiranës ofroi fundjavën e kaluar, ku njerëzit mbipopulluan këtë zonë, këtë të shtunë, ai është i boshatisur. Në çdo hyrje të parkut të liçenit artificial, policët bashkia këshillonin qytetarët të mos kalonin. Megjithatë, mbyllja e kësaj hapësire ka bërë që njerëzit t'i drejtoheshin hapësirave të tjera në kryeqytet. Lulishte dhe parqe në zona të ndryshme të Tiranës u mbushën nga njerëzit, të cilët edhe këtë fundjavë shfaqnin një ndërgjegjësim të ulët, duke mos respektuar distancimin social. Më të binduri duket se kanë qenë pensionistët, të cilët u përgëzuan edhe nga kryeministri Rama. Në një video mesazh, kreu i qeverisë shkruan se të moshuarit janë një shembull qytetarie në këto ditë të vështira. Edhe këtë fundjavë pensionistët lejohen të dalin deri në orën 10, kurse prindrit me fëmijë deri në 17:30. Ndërkohë, kryeministri Rama ka paralajmëruar kufizim të mëtejshëm të masave, nëse si pasojë mos ndërgjegjësimit qytetar do të rritet kurba e Covid-19. Banorët e Vlorës nuk i kanë rezistuar dot të detit dhe temperaturave të larta. Të shtunën banorët, jo vetëm të Vlorës, por edhe nga qytete të tjera, kanë frekuentuar plazhet. Policia nuk i ka ndaluar, ndërsa qytetarët thanë se do ta ruajnë distancën sociale. Kjo fundjavë me temperatura të larta ka bërë që qytetarët të mos i rezistojnë Bregdetit të Vlorës, edhe pse plazhet ligjërisht janë të ndaluara për shkak të përhapjes së Covid-19. Grupi i xhirimit të Report Televizioni ishte në zonën e ujit të ftohtë, ku nuk janë vendosur çadra dhe as shezlong, ndërsa pushuesit i bëjnë apel qeverisë të lehtësojë masat. Duhet lejuar, njerëzit duhet të rregulohen që jo të mbyllur, të ndritur. Jo të ndritur. Distancën ato rregulla që ka pandemia. Vim gjithmonë këtu, edhe me këtë ndjem një çlodhje, një çlirim. Policia pandem tash që se mos rrin njerëzit grumbull, ne nuk rrim grumbull, ne mbajmë distancën. Policia për atë intereson për bashkimin, se mos rrin bashkë njerëzit me njëri tjetrin, më shumë afër. Ndërsa një tjetër pushues thotë se është nga Elbasani, por ka ardhur për plazh në Vlorë pasi është zonë e gjelbër. Jam në Vlorë, vi nga Elbasani. Po pjesërisht jetojmë edhe në Vlorë, se shuj kemi krijuar mundësi vetes. Është dita 4 që kam hyrë në det. Po varet nga zonat e kuqe, zona gjelbër, nëse do ishim Durrës, besoj që duhet ishte më e kufizuar. Burime nga policia thanë se qytetarët që vinë nga zonat e kuqe janë të ndaluar të hyjnë në Vlorë, por në shumë raste përdorin autorizimet që kanë marrë për punë për të mbërritur buzdetit. Ditën e hënë, më datë 18 maj 2020, pra do të hapen muzet publike dhe monumentet, si dhe parqet arkeologjik në varësi të Ministrisë Kulturës, por kjo shoqëruar me të gjitha protokollet e uzuara nga Ministria e Shëndetësisë. Në ditën ndërkombëtare të muzeve, në datë 18 maj, 2 muaj pas mbylljes së institucioneve kulturore për shkak të Covid-19, do të hapen të gjithë muzet publik, monumentet, si dhe sitet arkeologjike në varësi të Ministrisë së Kulturës. Vizitorët vendas dhe të huaj do të respektojnë rregullat e distancimit të përcaktuara këto për zonat e gjelbra dhe të kuqe. Në zonat të gjelbra nga e hëna në të premte, institucionet do të jenë hapur nga ora 10 deri në orën 17, ndërsa në fundjavë nga ora 9 deri në orën 18. Për të gjitha zonat e kuqe, muzet dhe site do të jenë të hapur vetëm nga e hëna në të shtunë, nga ora 10 deri në orën 16.
Institucionet e kulturës janë mbyllur në datë 14 mars për shkak të Covid-19, ndërsa nga 1 janari i këtij viti nuk vizitohen më me vetëm €1. Ministria e Kulturës ka miratuar ndryshimin e çmimit të biletave që ndahen në bileta individuale dhe në grup, të cilat kanë pësuar një rritje të ndjeshme deri në 2 fishim të çmimit, qoftë për muzet, për kalat edhe parqet në rrethe. Të gjithë vizitorët përfitojnë hyrje falas gjatë festave kombëtare dhe ditëve kushtuar trashëgimisë kulturore, ndërsa e diela e fundit e çdo muaji është falas për të gjithë. Humbjet që psoi kultura për shkak të Covid-19, sipas ministres së kulturës Elva Margariti, deri më tani janë 29 milion lek. Deklaroi se nuk e njeh shtetin e Edi Ramës dhe se nuk do të paguaj gjobën. Policia ka ndërshkuar kryetaren e Lëvizjes Socialiste për Integrim Monika Kryemadhi dhe 46 persona të tjerë, mes tyre politikanë të cilët mbrëm qëndruan së bashku me artistët në mbrojtje të teatrit. Gjoba ndaj Kryemadhit vjen pak orë pas asaj të kreut Partisë Demokratike Lulzim Basha. Qëndruan deri në mesnatë me artistët në mbrojtje të teatrit, policia e shtetit pas kreut të opozitës Lulzim Basha, gjobit edhe kryetaren e LSI-s Monika Kryemadhi. Gjatë kontrolleve të zhvilluara mbrëmjen e djeshme pas orës 17:30, fash orari përcaktuar për ndalim lëvizjeje pa autorizim në zonat e kuqe, ka konstatuar në arkun kohor të orës 20 deri në orën 24, një grup qytetarësh të grumbulluar pranë teatrit kombëtar. Në zbatim të aktit normativ, shërbimet e policisë kanë proceduar me masat administrative përkatëse, gjobë dhe tërheqje të lejes së drejtimit 47 shtetasve. Mes të ndëshkuarve me gjobë janë zonja Kryemadhi, Petrit Vasili, Edmond Spaho, Belind Këlliçi, Klevis Balliu, Endrit Brahimllari, Luan Rama dhe një sër funksionarësh të tjerë të opozitës jashtëparlamentare. Ndërsa e pyetur në emisionin pa protokoll në Report Televizion për ndëshkimin për shkak të pjesëmarrjes së saj, Kryemadhi tha se nuk e njeh shtetin e Ramës. Unë nuk e njoh shtetin e Edi Ramës dhe s'kam ndërmend që të mbush arkën bosh të Edi Ramës. Nisur nga shkelet e evidentuara ditët e fundit në zonat e kuqe, policia e shtetit apelon edhe një herë për të gjithë qytetarët, sidomos ata në zonat e kuqe që të respektojnë me rigorozitet oraret e lëvizjes dhe distancimin social, dhe në këtë kuadër kërkon mirë kuptimin dhe ndihmën e qytetarëve në të gjithë vendin, që të kontribuojnë secili në mbrojtjen e shëndetit nga kërcënimi i virusit vdekjeprurës COVID-19. Opozita ju bashkua artistëve pas vendimit të Këshillit Bashkiak për prishjen e teatrit, i cili prej një jave kaloi në pronësi të Bashkisë Tiranë. Me fermerët në Divjak dhe Karbunar është takuar edhe kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha. Kreu i opozitës mbështeti kështu 5 kërkesat e fermerëve, të cilët janë lënë jashtë çdo ndihme financiare nga qeveria. Zgjidhja e kësaj gjendje sipas kryedemokratit është ndryshimi i qeverisë. Hudrat po i bëjnë gati për një treg të pasigurt. Unë mbar. Punoj 5 hektar top. Nga këto 5 hektar, 35 milioni kam shpenzime, që unë nuk i marrë do të me. Edhe Kastraveci nuk dina do të shesin. Problemi kryesor që të shmimi, se tu jam unë të kjo puna. Tu di unë që bë. Ne kem nevojë për përkraj, kush na ndihmon. Subvencione keni marrë këtë vit? As se njohim subvencionimin. Me të njëjtën situatë përballet kryetari i Partisë Demokratike gjatë takimeve që zhvilloi me fermerët në Divjak dhe Karbunar. As i lloj subvencionimi, as i lloj gjë, po më shtore 100 lekë për kile. Fermerët nuk jam dy ne fermerët. Jemi të harruar ne. Korajnin e paguajmë se kur jemi ndërmarrje shtetërore. Si biznes, biznes pra, jo si biznes, po biznes. Po. Naftën po kështu? Naftën po ashtu. Ja kjo është puna. Subvencione? Po çfarë subvencione thotë ku si vjen ku çnjef, si vjen. Ja, dhe mollëm të shikoj se bio dashese mes dashese. Nëse shkon që këtë vit shoh dhe ul tokserat, s'kem çë bëjmë. Kemi falmentuar. Në materialin e shpërndar nga zyra e shtypit e Partisë Demokratike, tregohet mbështetja e kreut të opozitës ndaj 5 kërkesave të fermerëve, të cilët i thonë se janë lënë jashtë çdo ndihme financiare nga qeveria. Kemi paraqit qeverisë 5 kërkesa. Kam parë dhe unë jam publikisht antar i sindikatës, i kryesisë së sindikatës. Ne kemi kërkuar se sindikat direkt subvencionimit të fermerit, jo indirekt. Zgjidhja e kësaj gjendje të rëndë, sipas kryetarit të Partisë Demokratike, është ndryshimi i qeverisë.
por do të keni një qeveri që vendos njeriu para oligarkut, që vendos 500.000 fermer shqiptar para 5 oligarkëve. Ka që thjesht. Unë mbare mirupafshim, të fare familjeve. Garancia e parë sovrane mund të rishikohet. Zëvendës guvernatorja e Bankës së Shqipërisë, Natasha Ahmetaj, tha për Report TV se ka pasur vërejtje nga bizneset dhe bankat lidhur me garancinë. Ndërkohë, sipas saj, kriza e pandemisë mund ka përcjellë nëse ruhet stabiliteti financiar dhe fuqia prodhuese. Garancia e parë sovrane për 11 miliard lekësh nuk po përdoret siç shpritej nga bizneset. Pak ditë më parë, kryetaria e Bashkimit të Dhomave të Tregtisë Ines Muçostepa tha se bankat kanë treguar burokraci dhe kanë vonuar procesin, ndërkohë që zëvendës guvernatorja e Bankës së Shqipërisë Natasha Ahmetaj në një lidhje Skype për Report TV në emisionin pa protokoll tha se ka pasur ankesa nga bankat dhe bizneset për këtë garanci dhe po shikohet mundësia për të ndërhyrë për këtë vendim. Ne kemi pas edhe një takim trepalësh me biznesin edhe me bankat për të kuptuar nga diskutimet e përbashkëta a ka gjëra që nuk shkojnë në formatimin e kësaj garancie. Të dy palët dhe bankat dhe bizneset kanë bërë vërejtjet, sugjerime dhe propozimet e tyre se si mund përmirësohet kjo dhe është subjekti diskutive me Ministrinë e Financave. Zëvendës guvernatorja thotë se situata është serioze, por që të kapërcehet më shpejt, institucionet përgjegjëse duhet të garantojnë 2 shtylla kryesore. Sa do e vështirë të jetë situata, 2 gjëra ne duhet i sigurojmë në mënyrë të panegociueshme, pra të mos lëshojmë pe. Së pari, duhet sigurojmë që stabiliteti monetar dhe financiar të mos cënohet, sepse kjo i shërben afatit i gjatë dhe i shërben pikërisht asaj që thash që nëse ruajmë stabilitetin monetar dhe financiar, janë të gjitha gjasat që goditja të ngelet në afat shkurtër. Dhe e dyta, duhet të ruajmë patjetër kapacitetet prodhuese të biznesit, në mënyrë që pandemia shëndetësore të mos konvertohet në një pandemi falimentesh. Sipas saj, ekspertët e Bankës së Shqipërisë presin një rënje ekonomike me 6.1% dhe që kulmon në 3 mujorin e 2 të vitit dhe më pas do t'i kthehet rritjes në vitin 2021. Në supozimin ton, ne kemi supozuar që pandemia do të mbyllet brenda 3 mujorit të 2 të 2020-s dhe me këtë supozim kemi bërë ato parashikime. Pra nuk e keni menduar që do të pandemia rikthehet në vjesht? Jo, ne, kur kemi thënë 6.1%, kemi mbajtur për bazë këtë supozim, që mbyllet brenda 3 mujorit të 2. Nëse pandemia do të kthehet në vjesht, sikurse e kemi dhe ne këtë në ato skenarët hipotetik tanë, sigurisht, nëse do të kthehet në vjesht, por atëherë ne do të flasim për shifra të tjera. Numri 2 i Bankës së Shqipërisë Natasha Ahmetaj pohon se është pezulluar edhe puna për prodhimin e kartmonedhave të reja për shkak të pandemisë. Pandemia ka bërë që edhe fabrika prodhuese që është duke prodhuar 10.000 lekëshin të ndërpresi punën dhe ka kërkuar edhe ajo kohën e vet. Po unë mendoj që nga fundi i verës ose nga vjeshta ajo do të kemi edhe kartmonedha të reja. Këtë vit pritet të futeshin në qarkullim 2 kartmonedha të serisë së re, 1.000 lekëshi dhe 10.000 lekëshi. Në 2021 pritet të hidhet në qarkullim 2.000 lekëshi dhe në vitin 2022 të hidhet në qarkullim 500 lekëshi. Ish Ministri i Financave Arben Malaj thot për Report TV se garancitë sovrane janë një mbështetje për ekonominë, por duhet ishte mbështetur bujqësia. Sipas tij mund kemi valë emigrimi nga mospërkraja e bujqësisë. Malaj shton se garancia e parë ende nuk dihet nëse ka pasur efekt në ekonomi apo jo. Dyja paketat fiskale që kanë në themel të tyre garancinë sovrane, pra është një angazhim i qeverisë që me paratë e taksapaguesve shqiptar kërkon të lehtësojë zhvillimin ekonomik, sepse është mundësia më e mirë për rritje ekonomike dhe për ulje deficitit dhe borxhi. E vetmja rrugë që ajo të eci është që të qartësohen shkaqet e hezitimit të bankave tregtare, sepse bankat bëjnë biznes, duan fitim, ndërsa qeveria ka detyrime të qarta që të mbrojtë pa aftë, të mbrojtë pa punë, të mbrojtë pa strehat. Ne do të gjejmë të gjitha mundësitë, do të bashkohet qeveria, biznesi, bankat, ekspertët, që ekonomia shqiptare të mos shkojnë në pikën -9%, se do të thotë që papunësia të rritet me 100.000 veta. Dhe problemi më i madh i rritjes papunësisë ose i braktisjes bujqësisë që nuk jepet asnjë ndihmë tani, është që njerëzit do të detyrohen të braktisin vendin. Dhe kjo duhet plaga më e rëndë. Shteti duhet të jetë shumë transparent me informacionin. Për shembull thuhet që në 400 kërkesa janë plotësuar 90.
por kjo nuk mat atë efektin e ekonomi. Efektin e ekonomi e mbat në 150 milion euro, sa prej tyre janë efektive në ekonomi, sa prej tyre shërbejnë për të blerë dhe shitur mallra. Kriza nga Covid-19 nuk ka prekur eksportet në bujqësi, këtë e ka vënë në dukje Ministri i Bujqësisë Bledi Çuçi gjatë një vizite në Çerm të Divjakës për të parë nga afër një serë që kultivon prej vitesh fruta dhe perime. Ndërkohë që fermerët në Divjak ankohen se po i shesin lirë prodhimet e tokës. Në Çerm, Ministri i Bujqësisë raporton se kriza e Covid nuk ka prekur eksportet në bujqësi. Edhe si vjetë që ne ishim në periudhën më të keqe pra në pjesën e situatës krijuar nga Covid-19, eksportet e produkteve bujqësore, sidomos e fruta e perimeve, u rritën me nivele dyshifrore dhe madje vetëm prilli krahasuar, pra prilli 2020 krahasuar me prillin e 2019, kemi pasur një rritje rreth 14% të eksporteve. Sipas Ministrit Çuçi, një tjetër rëndë domethënëse për ecurinë e sektorit bujqësor dhe zhvillimit rural është raporti mes parave publike që investohen në bujqësi dhe kthimit mbrapsht të tyre në ekonomi. Sot kemi një tregues shumë të mirë për sa i takon parave publike që hidhen në sektorin e bujqësisë, duke pasur një kthim mbrapsht gati 5 fish. Pra një para publike që hidhet në sektor merren 5 mbrapsht në ekonomi. I pranishëm në një serë që kultivon prej vitesh fruta dhe perime. Numri 1 i Ministrisë së Bujqësisë vuri në dukje se Shqipëria ka rreth 1700 hektar sera dhe tunele plastike për prodhimin e produkteve bujqësore. Në skemën kombëtare të këtij viti, aplikimet për të cilin do të nisin brenda majit kanë mbështetje me fonde nga buxheti i shtetit për rinovimin e plasmasit të serës. Fermerët që do të aplikojnë për këtë mas do t'i rimbursohet të vëshëja e plasmasit. Gjithmonë më tepër Ish drejtuesi i lartë i shoqërisë Bankes Petroleum Albania LTD Leonida Çobo është paditur për shkelje të rënë të ligjit edhe të marrëveshjes së konfidencialitetit nënshkruar mes palëve. Banker se akuzon se ka bërë publike informacione tepër konfidenciale. Shoqëria Bankers Petroleum Albania ka paditur më 15 maj ish drejtorin e përgjithshëm, Leonida Çobo. Ai akuzohet se ka kryer veprime të kundralikshme në shkelje flagrante të ligjit kombëtar dhe atij ndërkombëtar, pasi ka ekspozuar informacion konfidencial tek palët e treta, duke e përdorur atë për përfitime personale dhe të tretëve. Në të njëjtën linjë ka vepruar dhe ish CEO i shoqërisë, i cili i ka përdorur informacionet konfidenciale në kundërshtim me marrëveshjen e lidhur për ndalimin e konkurrencës me Bankers Petroleum, marrëveshje kjo e nënshkruar dhe e vlefshme për periudhën 12 deri 24 mujore pas përfundimit të marrëdhënies së punës. Nga informacionet e deri tanishme rezulton se ish drejtori i kompanisë dhe ish drejtori ekzekutiv, ish drejtori i planifikimit të korporatës, ish konsulenti ligjor dhe ish konsulenti për shitjet, në bashkëpunim me zotin Çobo kanë planifikuar skenarin e përdorimit të informacionit konfidencial kundër Bankers Petroleum Albania, edhe pse në konflikt interesi. Konfirmohet se Bankers është duke përgatitur padi në Kanada, nga ish drejtorit ekzekutiv, ish drejtorit të planifikimit të korporatës dhe ish konsulentit për shitjet. Në shkelje të dispozitave ligjore dhe kontraktore, janë krijuar kompani të reja si dhe janë kryer transaksione në vlera të konsiderueshme monetare. Sipas Bankers, ka prova të konsiderueshme të cilat provojnë se Çobo është i përfshirë drejt për drejt në transaksione me furnitor dhe nën-kontraktor të Bankers Petroleum në shkelje të çdo ligji kombëtar dhe ndërkombëtar që rregullojnë këtë fushë, duke marrë personalisht dhe periodikisht në formën e komisioneve pagesa nga nën-kontraktorët e Bankers Petroleum, qartazi në formën e shpërblimit për aksesin që jepej këtyre nën-kontraktorëve për të lejuar të punonin me dhe për Bankers Petroleum. Gjithashtu nga burimet zyrtare në prokurorinë e Fierit, evidentohet se Bankers ka dorëzuar kallëzimin penal kundër menaxherëve të mëparshëm të shoqërisë dhe zyra e prokurorisë është duke punuar intensivisht me këtë çështje. Shkollat e mesme në veri të vendit janë dezinfektuar dhe ditën e hënë janë gati të hapin dyert për maturantët. Drejtori rajonale tha se do të ketë mjek që do të monitorojnë kthimin e nxënësve në shkollë gjatë kësaj kohe kur vendi është ende në karantinë nga situata me koronavirus.
Shkollat e mesme dhe profesionale në veri të vendit janë përgati për të hapur dyert për maturantët. Institucionet arsimore janë desinfektuar si dhe janë përshtatur konform rregullave të përcaktuara për mbrojtjen nga Covid-19. Drejtori i arsimit për Veriun, Bardhok Pulaj, thotë se në çdo shkollë do të jetë prezenca e bluzave të bardha për të asistuar në kontrollin e nxënësve dhe zbatimin e masave të përcaktuara. Janë marrë të gjitha masat që sipas standardeve për mbrojtjen nga Covid-19, çdo shkollë do të ketë mjekun ose infermierin për të asistuar për gjendje shëndetësore, por njëkohësisht për të bërë dhe kontrollet e nevojshme. Në rajonin e Veriut janë 87 shkolla të mesme dhe profesionale, si dhe 12 jo publike, të cilat do të hapin dyert për maturantët në 18 maj, ndërsa do të monitorohen për të shmangur rrezikun e përhapjes së Covid-19. Pas kronikave të transmetuara në report të lidhur me ndotjen e fjerzës me mbetje plastike dhe spitalore, autoritetet vendore kanë ndërhyrë dhe ndërmarrë kështu një aksion pastrimi. Pas kronikave të transmetuara në report televizion për ndotjen e fjerzës me mbetje plastike e spitalore, autoritetet vendore kanë ndërhyrë duke ndërmarrë një aksion pastrimi. Për pastrimin e liçenit janë angazhuar punonjës të bashkisë dhe të qarkut të Kukësit. Abdullah Domi, kryetari i Këshillit të Qarkut, tha se pastrimi me aksione nuk mund të jetë zgjidhja përfundimtare për këtë problem të trashëguar ndër vite. Mendojmë se që një organizim i këndshëm i mirë, por se zgjidhja e këtij problemi nuk bëhet me aksione. Jam i bindur se edhe ndër vite janë bërë aksione të tilla për shkak të prurjes që sjell liçeni nga gjitha anët, si nga pjesa e Maqedonisë dhe Kosovës, vazhdon të jetë problematik. Disa herë janë tentuar për të pasur zgjidhje të mëdha dhe definitive, por që në fakt jemi në këtë fazë. Ndërsa zyrtari i Bashkisë së Kukësit u shpreh se kanë kërkuar ndihmë nga Ministria e Mjedisit për një mjet pastrimi lundrues. Zgjidhja është, për mendimin tonë, është diçka tjetër që edhe kryetari i bashkisë ka ndërmarrë me drejtuesit e lartë të qeverisë dhe veçanërisht me Ministrinë e Mjedisit për sjelljen e ndonjë makine e cila i mbledh dhe bën proponimin e tyre për në destinacion. Edhe pse brigjet e liçenit të fjerzës u pastruan këtë fundjavë, mbetjet që sjellin lument mund të shkaktojnë sërish ndotje. Aktualisht fjerza është drejt kuotës maksimale me prurjen 60 m3 ujë në sekond. Bizneset në Vlorë po përballen me vështirësi dhe kërkojnë lehtësira për të punuar gjatë stinës së verës. Ata shprehen se turistët e parë vendas apo edhe të huaj mund të mbërrijnë gjatë muajve korrik dhe gusht, ndërsa premtojnë se nuk do të ketë rritje të çmimeve. Vlora ka hapur simbolikisht sezonin, por ende turist nuk ka. Ndërsa operatorët turistik janë duke u përballur me vështirësi të shumta. Ervin Sota ka një lokal buz lungomares. Ai shprehet se bashkë me 35 subjekte të tjera që operojnë në këtë zonë, kanë firmosur një peticion ku kërkojnë mbështetje, në të kundërt nuk do t'i hapin baret e tyre. Janë që të gjithë në tension edhe në stres, pikërisht me pjesa më kryesore është distancimi. Distancimi sepse është 2 metër personi nga personi përballë, themi, në një tavolinë është, po të shikoni diametrin e tavolinave të bareve, është diku te 90 cm, është e parealizueshme, i bie që të hapin biznes nga e para. Ndërsa Petrit Gabaj prej 9 vitesh administron një plazh privat dhe kjo është hera e parë që përballet me mungesën e pushuesve në muajin maj, por megjithatë ai mbetet optimist se sezoni do nis, madje premton dhe ulje çmimesh. Këto vite i kam pat me 300 lekë shatër, si vjet ka vendosur ta bëj 200 lekë shatër. Njëkohësisht dhe shëmbët e lokalit, nuk mundojmë kule 50 lekë për çdo aty. Ndërsa Lugjino Isufaj, pronari i një prej hoteleve në Vlorë, shprehet se nuk ka prenotime deri tani, por shpreson se në korrik dhe në gusht hoteli i tij do të jetë plot me pushues vendas dhe ata që vinë nga Kosova. Rezervimet janë të vakta për momentin, por e kam thënë dhe më parë që do vinë njerëz më shumë të prenotimet në momentit, për arsye sepse do kohë pak të kaloj kjo situatë, por besoj që korrik dhe gusht do janë full. Mikel Zinxhiria, që ka një agjenci turistike, thotë se nëse nuk hapen kufijt dhe nuk ndryshojnë rregullat për Covid, turizmi do të jetë në vështirësi.
Nëse realisht rregullat për ushtrimin e profesionit në lidhje me Covid-19 nuk do të ndryshojnë, është e pamundur. Nuk është se ka një mundësi më shumë që ta bëjë qeveria shqiptare në dallim nëse nuk do të hapet në të gjithë Evropën. Ndalemi në këto momente me të dhënat më të fundit që vijnë nga shteti fqinj nga Italia për sa i përket 24 orëve të fundit të prekurve me Covid-19. Sipas autoriteteve të mbrojtjes civile italiane, gjatë 24 orëve të fundit janë regjistruar 153 viktima nga koronavirusi, një nga numrat më të ulët që kur është përhapur virusi. Edhe në rajonin e Lombardisë sot u regjistruan 39 viktima, një shifër shumë e ulët për rajonin më të prekur të Italisë. Sot numri të shëruarve në Itali ishte 2605. Autoritetet raportuan gjithashtu se sot u regjistruan edhe 875 raste të reja pozitiv. Rastet e reja pozitiv në rajon sot ishin 399, kurse numri të shëruarve ishte 402. Totali të infektuarve që nga fillimi i pandemisë në Lombardi është 84.518 persona. Nën kujdes intensiv në Lombardi sot ka 8 më pak pacient, gjithsej 268. Janë 184 më pak persona të shtruar në spital që nuk janë në kujdes intensiv. Lidhur me shifrat e ulta të raportuara për sa i përket të prekurve me Covid-19 në Itali, lajme të tjera për sa i përket hapjes apo rihapjes, le të themi kështu, të kufive të brendshëm nga 3 qershori Italia do t'i rihap kufit e saj dhe autorizon udhëtimet ndërrajonale, ndërkohë gjatë gjithë bregdetit të Adriatikut ka nisur përgatitjet për sezonin e ri turistik. Sot edhe Greqia ka hapur 500 nga plazhet e saj të shumtë të një lëvizje për ringjalljen e sektorit të turizmit të goditur rënd nga pandemia. Nga 3 qershori Italia rihap kufit e saj dhe autorizon udhëtimet ndërrajonale, por parashikoi karantinë për ata që vijnë nga vendet e BE-s dhe zona e Schengenit. Sidoqoftë Këshilli i Ministrave vendosi që në varësi të evolucionit epidemiologjik mund të rivendosen përsëri kufizimet. Ndërkohë gjatë gjithë bregdetit të Adriatikut ka nisur përgatitjet për sezonin e ri turistik, kuota, distanca sociale dhe kontrolle. Baret, restorantet, resortet dhe hotelet po përgatiten të rihapin duke respektuar protokollet anti-Covid. Në plazhe çadra do të jenë një distancë prej 5 metra nga njëra tjetra dhe mund të rezervohen përmes aplikacionit të institucionit pritës. Sidoqoftë sezoni turistik do të fillojë të paktën me një humbje për 60% për sektorin bregdetar, ndërsa moshapja do të ishte një humbje e madhe edhe për shtetin. Vetëm rajoni i Venetos i shton arkës së shtetit rreth 18 miliard euro në vit, kur edhe gjysma vjen vetëm prej aktiviteteve në det. Qeveria është e vetëdijshme për sektorin e turizmit që përfaqëson 15% të vendeve të punës në Itali. Edhe Greqia sot nisi sezonin turistik duke hapur 500 nga plazhet e saj të shumtë, një lëvizje për ringjalljen e sektorit të turizmit i goditur rënd nga pandemia. Ndërsa do të ndjekim në vijim një blok lajme shkurt nga bota. Presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Trump prezantoi operacionin Warp Speed, një plan që do të ndajë burime të konsiderueshme financiare për hulumtimin më premtues mbi vaksinën COVID-19, ndërsa gjithashtu edhe për përgatitjen për prodhimin dhe shpërndarjen e saj brenda një kohe të shkurtër. Gjatë një konferencë për shtyp në Shtëpinë e Bardhë, Trump tha se shpresa është të gjejmë një vaksinë para fundit të vitit. Do të jetë rrezikshme dhe e shtrenjtë, tha ai, por do të kursejmë një sasi të madhe kohe. Presidenti amerikan tha se ne kemi ndar 10 miliard dollar për kërkime shkencore dhe po bëjmë hapa të shkëlqyer për të gjetur vaksinën dhe kurën për koronavirusin, edhe do ta bëjmë atë së shpejti brenda vitit, mbase edhe më herët. Në Korenë e Jugut politet alarmi për valën e re të infeksioneve nga koronavirusi. Ndër lajmet e këqija të kësaj vale të re është se të prekurit nga Covid, 2 të treta tashmë janë të rinj midis moshës 19 dhe 29 vjeç. Është një virus me të vërtet mizor, thanë autoritetet e Seulit, të cilët pasi arritën të përmbajnë pasojat që u lidhen me valën e parë pandemike, tani po përballen me pasoja të tjera pas rihapjes së klubeve dhe diskove dhe zonave të tjera të jetës së natës. Nga 133 infeksione të raportuara në zonat ndryshme të Koreas së Jugut, 73 janë në kryeqytet.
Sot në Moskë ka filluar ekzaminimi masiv i popullatës për të zbuluar se sa njerëz kanë zhvilluar antitrupa COVID-19 dhe për të vlerësuar incidencën e vërtetë të epidemisë në qytetin më të goditur në vend. Kryebashkiaku i Moskës theksoi se testi serologjik nuk është i detyrueshëm, por u ka kërkuar bashkëqytetarëve të tij që të pranojnë ftesën me përgjegjësi maksimale. 70.000 moskovit tashmë kanë marrë mesazhe me tekst dhe postë elektronike me një ftesë për të marrë pjesë në këtë eksperiment falas. Deri në fund të muajit, kapaciteti i përgjithshëm do të tejkalojë 200.000 teste në ditë. Ndërkohë në Rusi, numri i përgjithshëm i të infektuarve është rritur në rreth 263.000 për një total viktimash prej 2418. Organizata botërore e shëndetit tha se është duke studiuar lidhjen e mundshme midis sëmundjes COVID-19 që shkakton koronavirusi dhe një sëmundje të rrallë inflamatore që ka sëmurë dhe vrarë fëmijë në Europë dhe Shtetet e Bashkuara. Në javët e fundit disa vende kanë raportuar raste të fëmijëve me simptoma të ngjashme me ato të sëmundjes Kawasaki. Raportet e para supozojnë se kjo sindrom mund të ketë lidhje me COVID-19, tha shefi i OBSH-s Tedros i bëri komentet pas vdekjes në Francë të një fëmije 9 vjeç. Vdekjet e ngjashme të fëmijëve po hetojnë dhe në New York dhe në Londër. Një vaksin kundër HIV zhvilluar në disa nga universitetet në Amerikë ka dhënë rezultate të shkëlqyera tek kafshët, duke rritur mbrojtjen e sistemit imunitar. Studiuesit janë shprehur se ky mund të jetë një hap shumë i rëndësishëm, një hap përpara për zhvillimin e vaksinave të tjera, përfshirë këtu edhe atë kundër SARS-CoV-2. Kërkimi për një vaksin kundër HIV dhe COVID nuk ndalet, me gjithë disa rezultate jo inkurajuese, studiuesit po vazhdojnë punën. Një studim amerikan i kryer nga Universiteti Emory së bashku me universitetet të tjera ka zhvilluar dhe demonstruar tani për tani mbi primatët jo njerëzor se një vaksinë e re kundër HIV mund të sigurojë një mbrojtje më të madhe dhe më të gjatë nga infeksioni qelizor, dhe se mund të jetë një hap përpara për zhvillimin e vaksinave të tjera, përfshirë dhe atë kundër koronavirusit. Kjo vaksinë përmban një përbërës më shumë se sa ilaçet apo vaksinat e tjera që tashmë janë testuar, duke stimuluar jo vetëm përgjigjen lidhur me antitrupat, po dhe atë të disa qelizave të sistemit imunitar. Autorët tregojnë se ideja e stimulimit të imunitetit qelizor mund të jetë një hap përpara për zhvillimin e vaksinës kundër SARS-CoV-2. Kjo qasje e marrë tashmë në konsiderat nga disa grupe kërkimore ishte studiuar me rezultate të mira dhe tek SARS, edhe pse në atë rast epidemia vdiqe bashkë me të dhe studimi një vaksine. Studiuesit amerikan shprehen se për SARS-CoV-2 rruga për të krijuar një vaksinë është shumë pak komplekse se në rastin e HIV, pasi janë dy viruse krejtësisht të ndryshëm dhe jo të krahasueshëm, dhe se vaksina e COVID ka të ngjarë të prodhohet shumë shpejt. Ndërkohë Agjencia Europiane e Barnave ka deklaruar se vaksina që do të luftojë koronavirusin mund të jetë gati brenda vitit për të nisur më pas vaksinimin e të gjithë popullsisë në botë. Kompania e bioteknologjisë BioNTech, prodhuesi gjerman i vaksinës, është partnerizuar me gigantin amerikan Pfizer për të shpërndarë një vaksinë të mundshme efektive, eksperimentalja së cilës tani ka nisur të testohet në Gjermani. Ndërkohë një tjetër kompani amerikane, Moderna, ka nisur fazën e dytë të testimeve për vaksinën e COVID-19 të më shumë se 600 vullnetar. Haaland realizoi golin e parë në Europë në periudhën e futbollit të